Pse duhet të hani fasule më shpesh? Përfitimet e jashtëzakonshme që do të merrni. Fasulet janë plot me fibra, proteina, lëndë ushqyese thelbësore si acidi folik, kalium, zink dhe magnez. Fibrat janë thelbësore për zorrët tona që të jenë të shëndetshme dhe të lumtura, me pak fjalë për të bërë metabolizmin të funksionojë si duhet. Sipas Brightside kemi renditur disa përfitime kryesore që do të merrni nga konsumi i fasuleve. Është treguar se një dietë e mbushur me fibër ul rrezikun e problemeve në zemër, diabet, madje dhe goditjes në tru. Nutricionisti Alex Glover thotë se fibra është një faktor i rëndësishëm për ruajtjen e diversitetit dhe mikrobiomës së zorrëve, gjë që fasulet janë të pasura. Fasulet ndihmojnë në humbjen e peshës, falë edhe fibrave dhe proteinave që ju mbajnë të ngopur për një kohë më të gjatë. Ato ndihmojnë në forcimin e imunitetit. Fasulet janë të pasur me zink, i cili është thelbësor për sistemin imunitar sepse ndikon në mënyrën se si qelizat mbrohen ndaj problemeve të ndryshme dhe forcon gjithashtu sistemin e imunitetit.